Pas vizitës zyrtare të drejtoreshës së qendrës së librit në Beograd, ka ardhur në Tiranë drejtori i Bibliotekës Kombëtare të Serbisë Vladimir Pistalo. Takimi mes palëve ka synim bashkëpunimin në fushën e letërsisë sipas zyrtarit serb, duke nisur me ribotimin e veprave të kadares në serbisht. Ne jemi sot këtu për të folur dhe për të vendosur për të shtyrë më tej urën e komunikimit në artën kulturore mes Shqipërisë dhe Serbisë. Ne jemi këtu për ta nisur këtë bashkëpunim përmes librit, pasi mendoj që libri është mënyra më e mirë për të njohur. Cooperation, the mutual translation. Bashkëpunimi do të ketë të bëjë me përkthime të përbashkëta, tre libra shqiptar të përkthyer në serbisht dhe tre libra serb të përkthyer në shqip. Unë do të isha më shumë për shkrimtar të rinj, ende të pa afirmuar. Për te nismë së Open Balkan dhe takimeve qeveritare, Pistalo u pyet se sa i mundur është në të vërtet bashkëpunimi mes dy popujve, ndërsa vet ai në fjalin e vet ju referua disa herë Ivo Andrić, me të cilin shqiptarët nuk janë gjithnjë rehat nëse kemi parasysh planin për shpërnguljen e shqiptarëve në vitet 30. I know what you are talking about, but Ivo Andrić was... E di për çfarë po flisni. Ivo Andrić ishte pjesë e atij projekti si diplomat. Nuk ishte diçka që ai zgjodhi ta bënte. Është ndryshe kur ju dilni me një opinion tuaj. Do të dëshiroja që ju të ndanit Andriçin diplomat, që është diçka për të cilën ai ose paguaj ose pushoi nga puna, nëse e bënte ose jo, nga akti i Andriç në të kuptuarit e çdo njeriu, do të thosha se ai ishte më interesuar për njerëzit në fund të shoqërisë. Pistalo ka takime në Bibliotekën Kombëtare dhe në Akademinë e Shkencave. Takimet synojnë nxitjen e botimeve në dy gjuhët dhe pjesëmarrjen në panajiret e librit në Tiranë dhe Beograd.